Ky event është tashmë i konsoliduar, një iniciativë e RTSH Korça. Në teatrin Andon Zako Çajupi u zhvillua mbrëmja gala Më të mirët e sportit 2025, një event i organizuar për të tretin vit radhazi nga RTSH Korça, i kthyer në një traditë të përvitshme të vlerësimit të sportit. Këtë vit organizimi gjeti edhe mbështetjen e bizneseve të qytetit, duke dëshmuar bashkëpunimin mes medias dhe komunitetit në promovimin e vlerave sportive. Ju falenderoj jashtë mase për ardhjen tuaj këtu, në një tashmë traditë të një ditë festeje të sportit korçar që ka nxjerrë kaq e kaq sportistë të mëdhenj. Unë do të falenderoja së pari zotin Maksim Fejzullah dhe do të dëshiroja dhe bëj thirrje për të gjithë biznesmenët korçar të mbështesni sportin korçar. Vetëm kështu mund të ecë sporti jonë. Jam i apasionuar dhe i dashuruar mbas sportit, kryesisht në futboll, lojrat me dorë dhe vazhdimisht i kam mbështetur si futbollin, volejbollin, basketbollin dhe do vazhdoj t'i mbështes. Gjatë mbrëmjes u vlerësuan 18 sportistë, trajnerë dhe ekipe që janë dalluar përgjatë vitit 2025 në disiplina të ndryshme si atletika, ciklizmi, basketbolli, volejbolli dhe futbolli. Përmes çmimeve dhe mirënjohjeve u evidentua kontributi i tyre në ngritjen e nivelit të sportit në qarkun e Korçës. Risia e këtij edicioni ishte pjesëmarrja e aktorit korçar Albano Prodani, i cili me humorin dhe energjinë e tij i dha një atmosferë të veçantë dhe plot gjallëri kësaj mbrëmjeje. I thash mos ta tregoj ndonjë ndeshje, po se mori. Mbrëmja u realizua falë angazhimit të stafit të RTSH Korça dhe mbështetjes së bizneseve lokale, duke sjellë një atmosferë festive dhe emocionuese për sportistët dhe komunitetin sportiv të qytetit.